Në Durrës, prej më shumë se 2 javë, shifra e të infektuarve nga COVID-19 vijon të mbetet 42, nga të cilët 38 janë deklaruar të shëruar. Ndërkaq, në qytet, përveç disa këmbësorëve që vijojnë të jenë të pajisur me maska dhe doreza, asgjë tjetër nuk të kujton koronavirusin. Shumica e aktiviteteve tregtare janë rikthyer punës. Numri i kalimtarëve në rrugë gjatë ditëve të fundit është rritur ndjeshëm, ku nuk mungojnë as pensionistët. Të mbyllura po qëndrojnë qendra tregtare në qytet, të cilat janë vlerësuar si vende ku infeksioni mund të përhapet me shpejtësi dhe lehtësi. Paraditën e sotme, ne realizuam edhe një vëzhgim pranë Gjykatës së Rrethit. Pamjet përpara këtij institucioni flasin vetë. 10 qytetarë të grupuar, të cilët nuk respektojnë distancën e kërkuar. Po kështu, nuk mungojnë as ata që nuk janë të pajisur as me maska dhe as me doreza. Ky është një nga rastet e shumta në qytetin mbretëror, ku numri i lartë i qytetarëve pranë institucioneve mund të shërbejë si vatër për përhapjen e infeksionit të koronavirusit, përsa kohë në disa individ, sëmundja mund të mos manifestojë simptomat.